Epike. Lëvizja dhe Luizit ndaj hostes shkakton të qeshura. Në festivalin e filmit ndërkombëtar. Menjëherë sa po u kthyen nga Milano. Luizi u bë gati për një event po aq të rëndësishëm. Festivali ndërkombëtar i filmit Tiranë që u mbahet në datat 23 deri në 29 shtator. Ku në njërën nga ditët do të publikohet edhe traileri i filmit në kuadër të dashurisë. Ku këngëtari është protagonist së bashku me Olta Gigjarin. Fituesi i Big Brother VIP. Luiz Eli ishte i ftuar në mbrëmjen e festivalit të filmit ndërkombëtar. Shumë video dhe foto e shoqëruan atë ku me bindje themi se ishte personazhi më në qendër të vëmendjes. E për të mos ja lënë të gjithë situatës formale. Luizi e shkaktoi një të qeshur drejt të ftuarve teksa hosti po e shoqëronte drejt rrugës që duhet të ndiqte, por ai kalon nga pas kurrizit.